Planifikimi i kontrollit mjekësor pas festave të fundvitit, doktoresh, është shumë e rëndësishëm, besoj. Pa diskutim. Festat janë atmosfera më e bukur që stimulon rrjedhshmërinë e muajve që nga fillimi i vitit për ta përmbyllur në festat e fundvitit që shoqërohen me një atmosferë festive, me një ndikim shumë pozitiv në shëndetin psikologjik, për shkak të shoqërizimit, ngjyrave, muzikës, të themi tryezave të përbashkëta, kënaqësisë, po dhe kënaqësisë të ushqimit, pa diskutim. Por kësaj kënaqësie, pa diskutim i shtohet edhe pjesa e tjetër. Tavolinat e tepruara, po jo dhe të tepruara. Ushqimi i tej kaluar në vakte jo normale, siç është konsumi i darkës natës vitit ri, që në traditën tonë mbetet po ashtu në atë bollokun e vet në mirësinë që do përcjellë vitin që vjen. Pa dyshim që ka të gjithë elementet pozitiv, por pa dyshim ka dhe elementet e tjerë që janë një fort pozitiv, që është të kalimi i konsumit të ushqimit, i cili për fat keq në shumë kategorit populatës, dhe sidomos në subjektet që vuajnë nga sëmundjet të tjera të bashkëshoqëruese, si që është hipertensioni, diabeti apo sëmundjet kronike të mëlçisë, mund të shoqërohet me problematika shëndetësore të cilat duhen kontrolluar dhe ndoshta duhen trajtuar më njëherë, ndaj dhe post festave. Për këtë kategori të popullatës, pra kryesisht për diabetikët, për të smurët që vuajnë nga hipertensioni dhe zemra, për të smurët që kanë probleme me metabolizmin e yndyrnave, konsumi i tepërt i produkteve kryesisht sheqernave, siç është baklavaja apo mbërësirat e tjera që konsumohen më shumë tazi, në këto ditë festash, ja krijojnë luksin për t'i përdorë më shumë se sa duhet, jo më shumë, por shumë më tepër se sa duhet. E kërkojnë mundësinë që në këto subjekte të krijohet hapësira për t'u kontrolluar. Dhe ajo që këshillojmë ne në fillim viti është pikërisht kontrolli i kësaj kategorie të popullatës. Kjo është mendjeshmja, po themi. Kjo është mendjeshmja. Pra kategoria e popullatës që ka ndjeshmëri nga ndryshimi i konsumit të substancave ushqimore që ndikojnë në shëndetin e tyre drejt për së drejti. Jo vetëm konsumimi i sheqerit, po konsumimi i tepërt i alkoolit, i cili është përsëri traditë e tryezës së festës, po dhe i ditëve që pasojnë festën, ka efektin e vet në sëmundjet kardiovaskulare, ka efektin e vet në sëmundjet të aparatit tretës dhe në sëmundjet e heparit. Ndaj dhe kontrollin në këto kategori popullate, por edhe në popullatën tjetër, ne nisim me një planifikim të vlerësimit shëndetësor të gjithë popullatës gjatë gjithë vitit kalendarik dhe nisim pikërisht me këto kategori më vulnerabile krahasuar nga ana shëndetësore me pjesën tjetër të saj. Specifikisht, si duhet të programojnë këto kontrole mjekësore? Atëherë, mund të themi që nëse do të ndodhte që me njëherë në ditët e para pas festës të bëjë një kontrol për pjesën më të madhe populatës, shojmë një alternim të shtuar të yndyrnave, të glicemis, të provave të që të tregojnë funksionin hepatik në një pjesë edhe normale të popullatës. Kjo për shkak konsumit atyre që tha më lart. Dhe ne nuk e këshillojmë javën e parë të themi me një herë analizat, pasi në përgjithësi mbi 60-70% të analizave që kryejmë në subjekte që dhe normale shënojnë vlerat larta të glicemis, shënojnë vlerat larta të yndyrnave në gjakë. Pra kryejmë një mundësi nga 10 deri në 2 javë mbas kalimit festave që të kemi të rikthim në një jetesë normale edhe në për sa i përket mënyrës së ushqyerjes, po dhe për të mbajtur ca ditë regjimit të themi të mangët nga substanca ushqimore të ngarkuara për të kompensuar paksa mënyrën e tepruar të konsumit të substanca ushqimore që janë karakteristike të festave.